A mund të sjellë pasoja, të ketë pasoja për integrimin, flasë, se është diskutuar kaq shumë kjo vetoja, por edhe Brukseli tashmë po luan gurët e tij edhe mund ta anashkaloj fare pjesën e vetos. Hyrja e Shqipërisë për kë veto fletë, se janë një disa, për kë fletë, për cilin... Për vazhdimin e negociatave, pra për uljen në tryezë qeveritare, mbledhjen e ardhshme që do të bëhet. Mbledhen e kujt më japi se don populli. Mbledhjen për mbledhjen e bash ndër qeveritare që bëhet mes Shqipërisë edhe Brukselit për negociatat. Ne jemi në fazën e hapjes kapitullit tashmë se negociatat i kemi Dhe tani, afër. Tani vet Greqia mund vendosi veton për të Dhe mos do, ulur pra kështu do të tryezë. fisni. A do ta vendosi veton Duke menduar që Greqia? ju e dinit, Po por unë, sigurisht po, që ku e di opinioni? Ne jemi në Po, intervistë, po të patjetër. ishen zyrën time po? Okay. Atëherë, dhe një më farë se të thash ashtu, po jam, do të jemi qartur me Po, opinion. patjetër, patjetër, ishte Atëherë nuk ka lapsus mundësi, nga ana ime që nuk e nuk ka shpreha gjithë. mundësi. Nuk ka mundësi Po, për të sëse le ndikuar. Washingtoni. Ma i zonjë, për të hyrë Shqipëria atje është interesi madhi për rëndimit, do më thënë Washingtoni. Do hyrë pa tjetër. Kush do të ndalojë Greqia, do t'i dalin ndesh politikës amerikane, nuk është problemi i Shqipërisë. Problemi se çfarë mendon Washingtoni. A ti e luan e gjitha.